Në Shkodër ka nisur aktivitetet në kuadër të ditëve të trashëgimisë kulturore, e nëse ka një emër në Shkodër i cili ka dhënë shpirt, histori, kulturë e trashëgimi këtij qyteti, është artisti shumë dimensional, Koli Dromeno. Por ironia qëndron se amaneti i tij, pikërisht varri monumental i dhauar nga dora vet artistit, si banesa e fundit e tij, ku do të prehej i qetë, është shndruar nga një kryevepër në një turp. Kjo për shkak të restaurimit qesharak, por edhe pa asnjë cilësi që është bërë nga Ministria e Kulturës. Restaurimi nisi në vitin 2016, ndërsa pak vite më vonë, ky varr është plot të çara, plasaritje e dëmtime. Denoncimi këtij skandali është bërë fillimisht nga Forumi për Mbrojtjen e Trashëgimisë Kulturore, nga një ndër kuratorët më të mirë të vendit, Beb Çoba. Nga restaurimi i ri janë zhdukur emrat e dy familjarëve të tjerë të gdhendura në gurin e varrit, ndërsa është standardizuar edhe gjuha nga dialekti gegërisht. Siç shihet edhe në këto video, varri i Koli Dromenos duket më shumë sikur është replikuar nga një material allçie, duke humbur çdo shenjë originaliteti dhe vjetërsie, dhe jo si një restaurim cilësor dhe i denjë. Redaksia e Times kërkon në ditën e trashëgimisë kulturore më shumë vëmendje dhe përgjegjshmëri ndaj veprave të tilla, të cilat mbartin simbolik të veçantë.